4 persona mbeten të plagosur pas përplasjes së dy motorçikletave në aksin rrugor Lezhë-Shkodër. Aksidenti ndodhi mëngjesin e së mërkurës pranë kryqëzimit të Gjadrit, ndërsa të plagosur mbeten dy turistë të huaj dhe dy persona nga fshati Gjadri I Lezhës. Ata u dërguan me urgjencë për ndihmë mjekësore në Spitalin Rajonal të Lezhës, nga ku më sot ndodhen në kujdesin e bluzave të bardha jashtë rrezikut për jetën. Policia, e cila mbërriti më njëherë në vendin e ngjarjes, nisi hetimet për zbardhjen e shkaqeve dhe rrethanave të këtij aksidenti, I cili është I katri që ndodh në harkun kohor të 3 ditëve në rrugët e qarkut të Lezhës, me një bilanc 7 persona të plagosur.